Kapelojmin. Ej. Prezantona jem shqiptar, vipi shqiptaris. Krenona me toh që tu mi tës Gjermënis. Pasha nonën tem, jetë se du që Gjermoni. Po gjendja financore, me shku me zërët ka shtia. E kom një noni thop, që prisim pe me e fesha. Hajt shkoj të punoj, tja mëroj një shpitre. E po, te që mazi, me shmërzi jem ka shti. Nuk ka pas asni nartë, që s'kum kajt për kur begji. Ej, isha ty punu, ba shtjel me një Gjermën. Ej, vla shkoj fa një pytje me ta bo, a bon. Pre nga vjen të e thash vipi shqiptaris. Kom lezu fa një tërnet, kishit buqon pi serviza. Lotë të m'kan shku, po t'mërzi jo mërë mu. Tha shpëra dhe njashari, na i hera ke lidzu. Ah, hina en Google e shënova dhe njashari. Ja kalzova postet me kalosha, këti i kizari. Ah, ka dole me shqiptar, hajgore s'ki. Pasëm trek m'vlostem, se t'kolli me t'shaki. Vore hajde me t'shadush, mërë kalashe alti. Nuk mu më me duru, se durimi ka kufi. Ah, qita shi jëm t'i knu, dhe që trup mu kan qu. A gëzëjo ne me kaj, do vlo bre mu shkiru. Para fyrës mu diftu, A kuku për mu, por të në zemër jë ngushtu. Kejt nona shqiptare me zemër të ngushtu. Kështë një sen në altin, këtë sen në ti këtë bota. Një shqiptarit mi i krota, kollet bota katastrova. U që këbërtas deri sa të mreta mërë gju. O legendar, o ate e mjashari. Sa të konë këtu vashku, o i e sa të konë këtu këbari. Edhe një milion vjet, egzit që shqiptari. A, ka do...